Piktori Dursak Aleksandr Leshi është një artist që artin e tij e ka shpalosur mes dy brigjeve të detit Adriatik, në këto shqiptare e në ato italiane. Në të dy këto vende, ai ka hapur ekspozita personale, si dhe ka marrë pjesë në disa kolektive, duke qenë një pikë lidhje kulturash mes dy popujve, ku dialogohet me bukurinë universale të artit. Pasioni i tij për pikturën ka qenë i hershëm, që në fëmijëri, por për arsyet që dihen, gjatë viteve të regjimit komunist, ati ju muhua e drejta për të studiuar artin që ai aq shumë e donte. Filloi punë në uzinën mekanike bujësore, por penelin kur nuk e hoqi nga dora. Unë artin e kam pas pasion që në fëmini, është diçka e lindur fëminore, nuk është thjesht një rasi që e zhvillova sot apo dje. Gjithsesi, në kohët kur neve ishim fëmi në plazh, vepronim me rërën, kreonim figura, kreonim gjëra abstrakte, dhe aty gjithmonë linte dëshira për të kriju diçka edhe në telajo. Në më dhënë, avash avash, kuptohet kohët tona, nështë në atë kohë mu nuk më doli do të shkolla për vazhdu liceon, por vazhdova shkollën mekanike. Në gjithësi, unë e kam vazhdu edhe më fëmini, e deri në këto kohët e sotme, s'kam dalu kur që të vazhdoja dhe të punoja në pikturë. Pas fillimit të viteve 90 si shumë të tjerë, edhe Aleksandr Leshi u drejtua tokës e premtuar për te detit, dhe ai e gjeti atë. Veprat e ti kanë udhëtuar në qytetet të ndryshme të Italisë, deri edhe në Japoni, ku është ndëruar me çmime prestigjioze. Ekspozitat e ti personale, ngjyrat e tokës sime, ka qenë surprizuese për qarqet artistike italiane, duke marrë edhe vlerësime të shumta kudo ku ka shkuar. Ndërkohë tani në muajt e verës, ai nuk mund të rri pa ardhur edhe në vendlindje, por ai nuk mund të rrij dot as larg penelit dhe telajos së tij. Kohën e shfrytëzon për të incizuar shpirtërisht në telajo bukuritë rralla të bregdetit Dursak e për të shpërndarë më pas ato motive, plot dritë dhe ngjyra të rralla në për eksponatet e vendeve të tjera. Deri më sot nga dora e tij i kanë dalë rreth 600 punë të ndryshme në vaj, të cilat vijojnë të pëlqehen e të vlerësohen. Që të merrem dhe me ekspozitat në për bari Itali, kam qenë në Bergamo, kemi qenë në Milano, kam qenë në Foggia, ku do, në mërë Itali kam ekspozu gjithmonë. Pastaj ato kanë dhe diçka shumë interesante, se kryojnë aktivitetet vazhdushme për artin, kështu që nuk të lejnë kur, ndoshta, edhe pse ti nuk donë të ekspozosh, shokët thojnë, hajde Sandri se ka këtë ekspozit, apo atë ekspozit. Ka një klim dzitëse? Ka një klim dzitëse që mund më ka nga së mund. Përfaqësoj ndoshta të gjitha, por kemi qenë biles në një konkurs të Trofeo di Bergamo, në 7 që e organizon të Observatori Parlamentar Europian. Biles kam qenë me gjithë një kolegë, me një profesor mund të quaj timin, shokun tim Sefedin Stafën, me Petraq Pecanin, kemi marrë pjesë në të konkurs që organizonte Europa në Bergamo, dhe aty kam fitu një qmim të katër, që ishe jo pak, rreth 1500 artistë që merrnin pjesë në të konkurs. Kështu që për mua qmimi katër mu duke i arsye, do më të ngogja privilegjë. Piktori Aleksandr Leshi punon çdo ditë në rrugën e lodhshme të artit. Ai është tashmë në kulmin e energjive të veta, të cilat pa tjetër do të shpalosen edhe në tablotet i të ardhshme.